Lumë Kosova o ty që të rritim, 3 milion o Zahir Bajazitim. Lumë Kosova o ty që të rritim, 3 milion o Zahir Bajazitim. Zahirim, e trishtime me mal e nisa këta letër. Me malin e përflakur që s'po e qes dot në letër. Nga pik nisja jote, unisa si qdo i ri, e vesha uniformën që sa do pak të ngjaj ty. Përderi sa kjo uniform trupin tim përqëndron, u futa në mendimet e mia që vetëm Zoti dhe ti mi kupton. Zahiri em, loti më pikoj, për që u fort zemra se shpirti ty të don. Zahiri em, në këtë janar të ftohur ku gjdo kush kërkon grohtësi, unë që ndroj në mes të këti mali ku të kujtoj ty. Po të kujtoj dhe mendoj, a thua kush jetën të ndali. Po mendoj se si u shua një lule që vjeshta kur se thau. Po mendoj se si u shua një burim që su ndalua. Rderi se po i mendoj fjalet mjekra me lot mu bashkua. Zahirim, ti ishe zjarë për ata që s'në deshën lirin. Ti ishe i hatashëm për ata që se deshën të bashkuar Shqipnin. Ti ishe hero akoma me dheun pa u takuar. Prandaj fjalet e mia u futën në tjetër drejtim dhe po flas pa e menduar fare fatin tim. Po si të mos flas kështu kur ëndrën ty të vranë. Si të mos ndjej vetmi kur lën babë pa djalë. Si mos të mallkoj kur nëna mos thret Zahir. Apo mos ndoshta jam gabim, o popullim. Zahirim, mallin a ka marr o vëlla për zërin tëndë. Për zërin tëndë me të cilin dëshmove se kush ka frikë të vuaj. Vuan nga frika. E qëfar të duhet jeta nëse me frikën jeton? Që vlerë ka një shtëpi që zotëria mungon? E që vlerë ka mund që Zahir nuk jam? Si mund të ta përmendi me emrin pa u skuqur fare në fytyrë? Se ata që të morën jetën ishin njerëzit më me pa fytyrë. Se ata të ndaluan iftarin pasi që veç shijen e ti kur se kanë shijuar. O, të urtët kanë thënë nuk mund të jemi të poshtër nëse nuk jemi të poshtëruar. Zahirim, më falë se u rëmbeva pak, por kam shumë hale e që besa nuk janë pak. Halët janë të mëdha, o Zahirim, po që të bëj i shkreti, s'kam afër as edhe një trim. O Zahirim, njëherë për njëherë është e pamundur me ty për të takuar. Ke shumë të falë nga ata që kur s'te kanë harruar. Ata s'te harruan ty, por ne i harruam ata. Dhe ky është rezultati që po të shkohemi akoma po unë të shkuar, se dëmri s'është i bukur nga bora nëse s'është zbardhuar. Zahirim, ne po ndahemi tani si kur çdo njeri. Çdo herë po vjen fundi pa e parë me sy. Zahir, të fala kej dëshmonëve që me ty janë duke qëndruar. Mos harrot ma përqafosh Edmondin dhe Hakifin,
se edhe për ata. Se edhe për ata shumë, shumë jam përmaluar. Shumë jam përmaluar.